Që në vitin 1790, nuk kemi akoma një me, pak vite që ka marrë pushtetin, ka bërë këto spastime dhe ka vendosur në krye të forcave ushtarake komandant shqiptar, dhe tamam në këtë kohë, në arkivat ruse gjendet një dokument, një marrëveshje, shumë interesante, një marrëveshje e Mirëfillit, një dy palëshe, ndërkombëtare, midis Alipashës dhe Carit Rusis, ku i thotë, unë do të shkëputem, po mendoni që është shumë shpejt. Do më thënë i den për shkëputi dhe krimi... Gati 20 sa vjetë për para, 30 vjetë për para, se të fillon të beten me portën e lartë. Po, po, 30 vjetë për para. Dhe ajo është marrëshja është me 9, më fani, 8 dispozita, dhe thotë, unë do të shkëputem, por kërkoj nga ju, si një fuqi e madhe, qeni, të më bështesin ushtarakish, dhe sa unë të zënsoj dhe të spastroj plotësisht nga rrahët e ushtristime gjithë trupat osmane. Do më thënë ideja dhe për t'i mbushur ato. Ndërkohë, sa rrinte Pashalëku si popullsi, me gjithë se ndoshta... Do t'ja u them. Në fillim ishte ajo, por... Në shtrirën e ti maksimale. Në shtrirën e ti maksimale, fillon dhe nga Shkumbini, kishte Elbasanin, Kavajen, Mori Beratin, që ishte një Pashalëk i fuqishëm, Mori Vlorën, që ishte një Pashalëk po ashtu më vete i fuqishëm, Mori Gjirokasen, që ishte Pashalëk, Mori Delvinën, dhe pastaj ushtri, Mori gjithë Peloponezin, dhe aty kishte, Mori i vajti deri në Athinë, afërsisht, Athina ishte fshatë, por do në thënë, deri në ato zonat, Mori Thivën, ose Tebën e dikush me antike, Mori gjithë Thesalin, e u benë, Evja që i thona ta, është banohet në dominancë nga Arvanitët, dhe ushtri deri në afërsit Selanikut. U tentoj të marrë dhe Selanikun e i. Mirë po, u kërcënua, kur arriti deri në këto, u kërcënua disa e nga sultani që mos shtri, bile, edhe për marrën e Beratit, sepse marrën e Beratit i kryoj probleme, dhe shfrytzuan francezët veçani që ishin kundërshtarë të betuar të Alipashës, në tek porta e lartë, tek vetë sultani, diplomatët francezë dhe vetë qeveria franceze, kryeministri dhe ministri jashtë, më kanë që pse morë, sepse Pasha i Beratit ishte miki francezëve, u kishte hapur portën dhe kishte lidhjet fshehta dhe investoj dhe subvencionoj, bile francezët nuk dihet, për shkak këtë i kanë gjetur në arkivin e ministrisë. Do flasim, profesor, flasim, qëndrojmë te Alipasha, pse do flasim dhe për raportet e tij me Francën edhe me Anglinë, me dy fuqitë më dha edhe me interesa në atë zonë, në atë kohë. Domethënë, zotrimet... Ishte rreth 1 milion e gjysëm llogaritë, mendoni në atë kohë, mendoni rreth 1 milion e 300.000, 1 milion e gjysëm banorë. Dhe ishte Pashalëku më i madh në perandorinë osmane, më i fuqishëm. Ishin shqiptarët ata që kishin shumicën demografike? Në shumicën demografike, po. Po. Janë shqiptarët që... Mendoni janë gjithë këto që u përmenda. Okej, struktura e ti si Pashalëk, juve thatë që gradualisht a e largohi komplet administratën otomane. Ndërkohë, shikoj që nuk është ndonjë, le themi, musliman fanatik. Për shumbull, njeri ujti më i besuar është Anazvaja, një ortodoks... Jo vetë më i, po ka shumë ortodoks. Për shumbull, a i ndërtoj një struktur të kretë ndryshe nga mënyra e organizimin strukturor të perandurisë osmanë. Sepse atëhere nuk pranoheshe të shërbeje në administratë nëse nuk ishe musliman. Por a i të u thetë, po është e vërtet. Në të mbashin ata, por mbajti perandurisë osmane. Asë në ushtri, për në ushtri jo njërë. Se së lejonin të mbaja dy fek. Mbajti perandurisë osmane edhe të tijë. Për shumë Fasho Vasa ka qenë administrator, guvernatori. Dakor, dakor. Po jemi duke folur ende kër ishte shëriati. Pasaj në ato videt e fundit u modernizua, sepse u fut Tanzimati në basë rënje sa Ali Pashës. Por, por kishte. Jemi duke folur për videt kër ortodoxët nuk lejojë të mbani në asë pushk. Lere më që të ishin komandant ushtarak. Tu them, për shëmbull, në administratën e ti, a i ndërtoj 6 sekretari i quante. Si që kanë disa sekretari departamenti shtetë. Sot, a i kishte 6 sekretari. Kishte sekretarin e financave dhe të ekonomisi, kishte bashkë. Kishte sekretarin e ushtris, e kishte më vete të taksave, kishte të drejtsis, ndërtoj sistem drejtsie me 3 shkallë gjykimi. Po, po, dhe shumë interesante. Sigurisht të ndikua nga reformat në sistemin e drejtsis të Francës. Po. Kishte dhe kishte një të mbrojtjes edhe të policis. Të policis kishte
Tahir Abazin, që ka qenë nga Dragoti i Tepelen, se kishte mik të ti të afrë dhe besnik, Thanas Vajne kishte, si të thuash, gardën e ti, shefin, komandantin e gardës, kishte pajton të ti që lviste, bile një nga pajton të dhuruar nga Breti Gustavi Suedis. Breti Gustavi Suedis? Po, po. I kishte vajtur nami dhe në Suedi, ali pa? Po, pa dyshim, pa diskutim fare. Kishte dhurata nga kanët e... Me Mongolit? Jo të Mongolit, të zonave këtejt, Pakistanit dhe... Kishte, emrit i ishte, bile në shpatat ata kanë dhe dedikimet e tyre. Të mos futem në këto si. Okay. Do me thënë, strukturat e shtetit ti ishin, dhe aji përzgjodi njerës. Përzgjodi njerës dhe ishte njerës, njeri që veç këtyre anëve që shfaqin shpesh violencën, ishte njeri dhe i mëndjes. Është njeri i parë që hapi dy shkollat e para një anin, me karakter laikë. Sigurisht aty bëheshin dhe mësime të religionit, por që kishte lëndë, shumë lëndë me karakter laik, si që ishin shkolla që ishin hapur në atë kohë në Europë. Ndër këto dy shkolla janë dhe mua më vjen keqë, ndoshta e kam thënë në njërë tjetër, po nuk bëj keqë ta theme dhe tani, që për shumë dhe të gjithë themi, dhe gjithë kemi mësuar në librat e shkollës tonë, që rilinda si tanë u edukuan, morë mësime dhe u patriotizuan, nëse do të temi këshu, të egzosimeja një anin, Vlezrit Frashri, Kristoforit, Vretot, e tjera me... Po kështë e ndërtoj egzosimen? E ndërtoj Ali Pasha. Oh, interesanta kjo. Po, e shkolla tjetë Bolanu, që të dyja shkolla që ishin boshti asaj. Dhe kush ishin? Ishin mësues që kishin studiuar në Perëndim. Pati nga ta që i mbështeti financiarisht për studiuar në Milano, në shkollat italiane, Psalida, për shembull, që ishte drejtori asaj shkolle, që ishte një nga njerëzit më të mençur, botus, autori disa teksteve, po ishin meksi, për shembull, mjek që studioj, është përkthys i dhjatës e tëra. Ishin, por në këtë kohë, ne kemi botimet e para. Është një autor, një nga mendjet më të ndritura britanike, George Finlay, është njeriu që i hartoi Greqisë historinë e parë të Greqisë, që nga antikiteti deri në kohët moderne, e ka me 8 vëllime. Në vëllimin e 6, ai flet për kontributet, pra Lipashën, shqiptarën dhe kontributi tyre në revolucionin grek dhe tjera. Ai thot, aq impulse i dha arsimit, dhe aq shumë e mbështeti, thot sa që ai takonte në mënyrë periodike, thot një në disa muaj, intelektualët,